Përshëndetje miq, më kanë bërë pyetje shpesh përse llogaritet toka si e sheshtë gjithashtu dhe tek algoritmi simbolik. Na e shpjego Afërdita. Atëherë kemi parasysh simbolin e rrethit të zi që simbolizon materien apo botën tonë materiale, pra rrethi i mbushur i zi, që është ekuivalent me simbolin e ndarjes. Shikojmë, pra një rreth i plotë ndahet në dysh, si të thuash. Po ç'lidhje ka kjo? Sigurisht kjo është në kodin F të algoritmit simbolik të zbuluar nga profesori Petro Zheji. Tani kemi plot vërtetime gjuhësore siç e shikoni dhe tek figurat, daj, bdaj, dhe në gjuhë të tjera, në rusisht, në anglisht, në shqip, në italisht, në shumë gjuhë të botës e kemi këtë, por ndër të tjera, ky simbol i ndarjes këtu, për shembull, ky është dhe dy, njëkohësisht kjo interpretohet dhe si dysh. Okej? Për shembull kemi në shqip dy, dynja, ose bot ba dy, e shumë shumë shembuj, shembujt janë të panumërt, sepse kjo është një dituri e lashtë, të cilët të lashtët e dinin. Por po ta marrim këtë simbolin e ndarjes, ok, po ta marrim veç, simbolin e ndarjes, dhe të marrim vetëm një pjesë të saj, do të shohim pra që bëhet shkronja D. Sipas tokës së sheshtë, sa për kuriozitet, edhe në figurë mund ta shikoni, duhet kemi parasysh pra që kemi tokën e sheshtë këtu dhe kemi dhe firmamentin apo qiellin bashkë me yjet edhe diellin dhe hënën që janë këtu brenda. Pra thotë që në fakt bota sipas mitologjisë, sipas kozmologjisë vedike të paktën është pra toka është e sheshtë dhe shumë shumë gjigante. Ne jemi thjesht në një pellg të saj. Është shkronja D. Po shkronja D, për shembull në anglisht kemi dome, vjen nga kjo dam. Sigurisht dam, dym, kemi thënë dam, dëm, por dome për shembull në anglisht dome do thotë mbretëri. Botë, në fakt është bota jonë e tokës këtu që është, që është në fakt edhe shqipja dhomë, një dhomë, futu te dhoma e pritjes, dhoma e gjumit dhe kjo lidhet me këtë sigurisht, sepse është një pjesë, dhoma është një pjesë e shtëpisë, apo jo nuk është gjithë shtëpia, ashtu edhe kjo bota e tokës së sheshtë është një pjesë e universit. Kemi botë sipër sipër, paralele si thuash, botë sipër dhe botë poshtë që janë të gjitha të sheshta.